Të dashur qytetarë, mirë se erdhët në këtë tubim parazedor. Së pari, të lumt për këto zgjedhje, pastaj, në me diçka për juve, të lumt edhe ju. Sot partia jonë do të shpalos programin e vetë për qeverisje. Si që dini, kryetari i partisë unë është Filan Fisteku. E ka të kryer Filan shkollën në Filan venin. Truri i partisë unë është i papërdorur. Dhe ju lutem të na jepni votën që ta fusim në përdorim. Me votën tuaj, truri jonë do të vetë në levizje. Në këto zgjedhje demokratike, kërkojmë që vota juaj të shkoj drejt në kuti. Partia jonë si hajna, ushqimet, importuara as ushqimet që janë pa galori. Ne të gjithë hajna vetëm ushqime vendore të Kosovës. Ne ekonomin do të angrisim duke bërë qishtu. Dhe do t'i hapum qikaq vendet punës. Dhe i lutëm qytetarët, letë binë heret me fjetë se kanë më shku të gjithë në punë. Pra, nuk kam ne do t'ja rrisim standardin qytetarit. Si, me neve nuk kam ma me pi jogurt të shtu me ujë. Jogurtin do t'a pini të trash, pa shtojca, pa ujë. Si që ka hije një vendit demokratik. Me partin ton, ju do të dhëtoni në Evropë pa viza, më falni. Rryma nuk do tjetë mo 3 faza, 6 faza. Taksa pagusit, mo nuk do të paguajnë taksi me taksimetër, por do të paguajnë kotrum. Uj do të ketë 24 orë, 8 orë do të ketë ujt ftoht, 8 orë do të ketë ujt nxehtë, dhe në qeshmet e juaja 8 orë do të ketë ujt thardhë. Këtë nuk e ka bërë asë një qeveri në botë. Pra, si arrihet mirëqenja e qytetarit, duke e pytur qytetarin si je, a je mirë. Kjo është mirëqenja nëse qytetari është mirë. Rrugët, të gjitha do të ishtrojmë me halia, ndërsa trotuaret do t'i shtroj me laminat. Pra, vota juaj është tender për ne. Dhe vota juaj është nder për ne. Pra, votone partin ton për të miren e juajë.